falenderoj se di që të gjithë ju, jo thuajse të gjithë, po të gjithë ju, edhe nga ata njerëz që keni mbështetur demokracinë që nga 90-a, jeni ata njerëz që në mënyrë të vijueshme i keni dhënë mbështetjen tuaj Partisë Demokratike, jeni njerëz të cilët kanë marrë përgjegjësinë në momente shumë të vështira për këtë vend. Për mua personalisht do të jetë e paharruar data 14 dhjetori 1990-s, ndërkohë që ne ishim të rrethuar nga tanket nga policia në Tiranë, edhe mbështetja, revolta, shpreha e një mbështetje pa kursyer nga ana e qytetarëve të Elbasanit në atë proteste, mandej që u vijua mëtej me dhunë të egër, me dënime të ashpra, pavarësisht se ishin jashtë kohës, gjithsesi ishin dënime të ashpra, janë një nga ngjarjet më të rëndësishme të viteve të para të pluralizmit edhe të përpjekjeve për vendosjen e pluralizmit në Shqipëri. Sot, më dhe se çdo ditë tjetër, ne jemi në qendër të një sulmi, një revanshi, i cili nuk ka qëllim tjetër vetëm se të destabilizojë vendin. Lufta për stabilitet në këtë vend, lufta për zhvillim ekonomik, për përparim, për integrim, është një luftë e cila kërkon përpjekjet e çdo qytetarit të këtij vendi. Sigurisht edhe të partive politike, sigurisht edhe çdo organizmi tjetër social. Po çfarë më ndodh prej kaq vitesh? Prej kaq vitesh ne ndeshemi gjithmonë nga njëri bllokim tek tjetri. Do të ishim marrëveshjen e stabilizim asociimit nëse do të kishim kryer zgjedhje të lira dhe të ndershme 2003. Pse u penguam? U penguam që Edi Rama të ishte kryetari i Bashkisë Tiranës. Që Edi Rama të bëj kryetari i Bashkisë Tiranës. Humbëm 2 vjet për këtë marrëveshje. Dhe kjo vijoi menjëherë mbas zgjedhjeve të 2005-s, absolutisht asnjëherë Partia Socialiste nuk e pranoi humbjen. E mbani mend edhe Ben Blushi ka qenë kryet, atij grupi parlamentar i cili nuk lejonte dhe zhvillimin e punimeve normale të parlamentit. 2009-2013 në çdo përpjekje për bllokim, me grevurie, me bojkotim, me 21 janar, me mosvotim 3 ligjesh. Pra, Edi Rama bëri gjithçka që mundte në këto vite. Akti i fundit destabilizues, dekonstruktiv, që sigurisht nuk do të arrijë qëllimin siç nuk ja ka arritur në këto 8 vjet, është shkatrimi i Komisionit Lartë Zgjedhjeve. Dorëheqja e sotme e 2 anëtarëve të këtij komisioni, që janë përfaqësues dhe të propozuar nga Partia Socialiste, tregon edhe një herë fare qartë atë që kemi thënë që ky komision ndërtohet mbi balanca. Ata nuk kanë ikur për shkak të independencës së tyre si persona, por kanë ikur në grup si përfaqësues Partisë Socialiste për të mos lejuar zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në Shqipëri në 23 qershor, dhe ky që edhe paralajmërimi që bëri sot Edi Rama në komunikatën e tij për shtyp. Jo them këto sepse ju jeni një pjesë shumë e ndërgjegjshme e shoqërisë. Jo vetëm për shkak të moshës, por edhe për shkak të angazhimit edhe të veprimtarisë suaj të vijueshme politike në këto shoqata të persekutuarve, të përndjekurve, por edhe në Partinë Demokratike. Që shfrytzuan fatkeqësinë e disa njerëzve për t'ju dhënë, për të bërë një ndarje midis këtij grupi të rëndësishëm që është grup themelor i Partisë Demokratike. Është grup themelor, themelues dhe i pashkëputshëm nga Partia Demokratike, përpoqen një grevë në urisë me evenimente tjera të krijonin idenë që Edi Rama mund të dali zot të grupi dhe interesave të tij. Sot personaliteti i Sali Berishës është garanci për stabilitetin. Dhe ne do duhet që këtë stabilitet, të qëndrueshmëri, këtë ecje përpara që ka parë vendi në këto 8 vjet, të mund ta shtyjmë edhe më tej. Përndryshe, me taksat progresive, me monopolet e socialiste të patos nanos që do të rilulëzojnë, ata nuk kanë hequr dorë nga
strategjia e tyre e blokimit dhe e dekonstruksionit. Përpiqemi bashkë për ta bërë më të mirë këtë vend për vete, për fëmijët, për nipërit dhe mbesat. Ju falemnderit.